mirë, por zgjidhje. Mandaj është interesant se këna fidanisë për përgjësin për të mbjetë për të sësurë në tarnë. Edhe në pëndinë të mbjetë. Është jashtëzakonshme puna e këtyre njerëzve të hortikulturës dhe ne mendojmë se zgjidhja do të jetë shumë më e thjeshtë duke rritë buxhetin e hortikulturës, duke rritë kapacitetet dhe mundësitë për këtë ndërmarrje dhe duke i ofruar edhe një kulm mbi kokë, do të thënë një ndërtesë të tyre ose një objekt të tyre i cili do ta zgjidhte në mënyrë të përhershme problemin e të quaj banimit të tyre në Prishtinë. E dyta, me rritjen e buxhetit do të rriten edhe mundësitë për hortikulturën, për gjelbrimin në tërësi dhe gradualisht hym në fazën e krijimit edhe të një fidanishteje, e cila do të ndihmonte që ne vetë, do të thotë Prishtina, që hortikultura të prodhonte bimët ose pjesën e gjelprimeve për vetë qytetin e Prishtinës, dhe kjo në një farë mënyre do të zgjidhte edhe problemin e në fat më gjatë edhe të financimit edhe të funksionimit të ndërmarrjes hortikultura. Për Prishtinën, nuk përflasim vetëm për këtë park, për Prishtinën do të ketë parqe në secilin pjesë të qytetit, do të ketë më shumë hapsira për tritë e trejat, më shumë hapsira edhe për plesë që tullen në pjesën e parqeve të tyre, në pjesën e gjelbrimit dhe të shiojnë këtë natyrë. Kjo është pjesa themelore ose elementare për Prishtinën, që të më zduket sikur një qytet i mbulum me beton ose i mbulum me asfalt.